mes në zënë gëshefta të ti ishe sot. Kome një shtumë dhe një shkome me një rapnus. Blok në të botë, unë e vetë i këtë fetësin. I shumë ma një jumë, zja dhe keni ka një kletësin. Maj në mes në zënë gëshefta të ti ishe sot. Kome një shtumë dhe një shkome me një rapnus. Blok në të botë, unë e vetë i këtë fetësin. I shumë ma një jumë, zja dhe keni ka një kletësin. Duat si glop ke majt. Zajt të stuje të off-gip zonë. Garanti është dje da su gëshem plus lik. Si se lege men që në pus glop së dhe nisht. Gjeti zonë unë të beke bida maj në shisht. I shlawa dje në te ke në zegen dunklen gasën off. I shpin kranë kun shlage me tem shtajn off dajnë në kof kof. Pas du off shnaj që shes ma dajnë bajnë bajnë ap. I shpin najnë ti e ka ot ma të një ma të shlap. Me të majnë në zekë të cien zonë që ma mëj shajnë shpen. Dof i shpin najmë si shu unë. Das ist meine Art und das hier mache ich euch klar mit diesem Part. Schlag für Schlag mit der Axt in deinen Kopf rein. Jeden Abend hörst du aus dem Wald dein Gebete schreien. Ich bin jetzt da und geh nicht mehr weg. Du kannst also sagen, dass du es hast, lass komm weg. Ja okay, das war's von mir. Exklusiv 16 Bars, diesmal mit Hub. Und immer schön abchecken Studio Music Records. Und immer schön KMK bleiben. Hustler Support. Yeah!